Maritim. Përshëndetje Angels, dhe nga mua. Dhe nga mua. Dhe mirë se erdhët përsëri në këtë kanal dhe nga unë. Atëherë, sot kemi përsëri challenge, me që ju pëlqen ka shumë. Por këtë radhë, që kemi, si që shikoni edhe nga titulli, kemi Mystery Drink. Ka marrë një kuti këpucësh, Adidas, po i bëjmë dhe reklamë Adidasit në këtë rast, dhe do të vendosim këshu, pra Agilo me Eli nuk do shikoni të që kam brapa kësë në kutis. Por edhe si kur t'i vej syri, janë gota plastike, këshu që gjithës si këta nuk e gjenë do të se qa pje ka atje, vetëm unë i ti pjetë, mund t'jenë shumë të mira, mund t'jenë pak të qudichme, rëndësi ka që këta dy të gjenë se qa pje i kam sjell unë. Inshallah fitoj këtë rrë. Radhën e parë ka fituar Eli, po. Në në fundit, këshu që ju uroj fat të dyve. Fillojmë? Po. Fillojmë. Dhe tani kemi pjetë këtu, gullet të gëshër. Do zhjidhni? Po, gullet të gëshër. Gullet të gëshër. Gullet të gëshër. He, be! Gullet të gëshër. Filloj jonë dhe them të mbaj. Të mbaj anën time, të mbash anën të atë. Po. Oke, filloni. Inshallah si derdhë. E imja është suko. Që i kemë? Bravo, ose... Jo, jo, e thel, e theli. No, e imja është... E dardë, e suko me dardë, po. E imja është shumë e shpifu. E ka thë njerë! E tha, e gjeti, që në fillim fa suko, e gjeti. Po në s'kap si me gjeti, i ke përzi. Jo, jo, pi edhe njerë se do t'kujtojt, nuk ka mundësi mos t'kujtojt. Se qa është? A më ka shikoj unë tani? Jo, nuk më po më kujtova. Pikës, lëngu pikës. Po! I, e dhe dojtë me jetë që mua! Thua e se nuk e kuptoj njerë se që janë pikës. Lë, qa është? U, lëngu tërshive. Po, lëngu i... Ej... Tërshive kastraveci. E gjete, një me një. Okej, Eli, du të apisht tani një gjithë? Si e gjeta! Vazhdoj me pjene rrathës? Eli, ta provojnë pak këtë... Jo, nuk bërë me provu! Do të ndroj. Do të ndrosh? Pa. Do ndroj një vend, tani se nuk ndroj unë pjetë. Eli, të lutë e mos që kohën dej. Agile, u nuk të direk. Gjise si tani... Shikoni, mos shikoni si ndroni do të me. Më më kevë në patate, e? A kello i vorrejnë patatet? Jo, nuk kam e patate, jo. Ajde, ajde, do t'a provosh dhe njerë? Jo. Qa ke? Kevë në patate. Për zotin jo, për kokën, taj nësë kam e patate. Qa ke? Provoj edhe njerë. Jo, nuk dua. Përzoesh? Eli provoj e ti se mbo... Po e gjithë të ti t'kalojnë dy pikë t'u, direkt. E shumë e kej qa gille? Jo, pëlqen? Po. Os dhe një o ma. Edhe këti nuk është si pëlqen. Tani provoj e tani po do që t'kalojnë direkt dy pikë t'u. Jo. Mos e shi! E po, prime! Gët. Kjo, këtu janë fasule. Që po? Të janë fasule, njërë. Po. Gjo imi është... Për që provoj unë e gjej. Jo, musht? Jo, musht. Pri. Super e thjesht. Unë e pomo, për nuk e kuptova si është, po është super e thjesht kër e bërë si këshu. Ose bravo me rush. Ta them unë. Unë e kam popo se kam kuptu të qa është. Ose është lëngë shege. Jo, mame, kam... Lëngë shege. E gjeti. E gjeti. 3.000. Yes! Vazhdojmë me pijen e radhës? Po, vazhdojmë. Si u duk deri tani? Ti i ke gjeti deri tani? Po kjo mërë më të dhjeshtë, a unë ka marrë 2 tërqia. Nga i more ti. Të dyja janë të keqa. Kjo u kuptua direkt. Cile... Po ti e dje që kishim fasule për të rek. Nga i gjeta patate. Ti fasullet i hapë, se përmë shumë kështë... Jo, si ha. Ti hapë unë me zorë, i hapë. A, rohëm t'ju themi, është qëtë regjilë, nuk i t'ja kuptua ta e kërë të tre. Do t'a mbash, apo do t'a ndroj? Do t'a ndroj.
Okay. Apo ta mbaj? Ti di, he, vazhdo, ç'a do të bësh? Do ndroj. Okej, hajde. Agjere, veç mos shikoni nga lart, lutem. Jo. Ja. Hajde. Po, Agjere, mund të ish dhe ti. E keqër t'kjo. Kjo i mja se keqër me siguri se s'po mundem. Si s'po mundesh? Idhi. Jo. Ja. Është kos. Ë? Është kos. Jo. Kos. Nuk është kos. Fanta. Oh, ose fanta. Nuk është fanta as jote. Ai jo kjo. Ivi, Ivi do të jetë. Po diçka shumë e shpifur. A mund ta provoj edhe ta Agilos? Jo. Ti duhet gjesh tënde, Neli dhe Agila duhet gjet vetën. Po po po, gjë tjetër the. Po ju nuk u dorzua, kështu që akoma s'jeni dorzuar asnjëri. Plus që ti e kishe gjetë tendën parë dhe Agilu dërzua, pra ndaj gjetë edhe të Agilus. Ti është portokan. Jo. Agile, seriozisht e ke? E kam pi. Qinë tërë? Provojnë edhe njerë. Jo, se provojnë. Nga ti e mbarova. A ka e mërë të mërë? Po si s'ka e mërë? Mos më dhe thaj salt se i... Mos më thuj qaj të tot me limon, o me pjeshka është kjo. E gjete. Salt është kjo i mja. E gjete. Nuk e ti se qaj është e jo, ti të gjesh vetë. E gjeta. O po, o po, ne provova. O po, ne pi me limon si të ti ajesh. Si se dike, a e ke healthy? Si? A e ke healthy, si se dike? Do të them unë qaj është, dorzohesh do me them. A është kjo që tha shumë jo, se? Jo, nuk është. A ta provoj unë, a dorzohesh? Jo, nuk dorzohet, lërë. Po pitë të ti e nëzë i përqinë. Në kusin e kash, se ndo është asë dhe gjove. Nuk është. Qumë është. Qumë është, nuk është. Dërzohesh. Unë e bërë të... Po, dërzohem. Okej. Dë do provosht t'ja gjele? Po. Unë am bënda shikoj se u dërzoha, disë si. Okej, po mos falë. E kam. Qajke! E kam. Qajke! Pritë se e kam. Unë tani edhe kure shikoj... I kam... Vaj! Qa vaj? Jo, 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 qajke. I kam bërë në atë mënyrë në gota plastike gjitha që mos kuptoni gjë. Kështu që edhe kur i shikoni me sy nuk i kuptoni se që ka përë. Dorzoj! Qa është kjo? Dorzojni? Po! Okej, okay, të kjo loj 1-0 për Agilon se e gjeti që ishte qaj për tonë. O okay, qaj, 3-2. 3-2? Po. Jo, jo, të kjo këtu tani thash. Po, po. Në total 3-2. 3-2. Okej. Pra, e Agilos ishte qaj për tonë me pjeshk, e jo t'ja është majonez. Oh. Iu! Nuk pijet majoneza! Edhe thash që e kam provuar. Iu, si duket! Okej, okay, nuk bërët këshu kur e provuat. Tani që e di një përni këshu. Kishe vëdhe një bukë atje. Kishe vëdhe pak ketchup, kishe vëdhe pak patate. Djetër, se ma shpife edhe si ide tani. Djetër. Të pak të uroj mas kësa e mos nashme. Agite, që të të shëmë vete që tani. Majonez. Do të ambash të ndenë, apo do të ndrosh? O, po të vinje herë. Jo, të vinje, mire ka. Okej, ik. Pijet e radhës, atëherë do më imbani apo të të ndroj? E ka rana. Ky zgjedh, ha ke mundësi. Kujdes. Këtë e kam marrë shikoni, ja, se jeni shumë poshtër ju. Kam super duper frikë. E jim jashtë në kafe. E gjetë direkt. Mama! Qa? Qa? Qa, folë? Provoj edhe njerë se ndoshta e kupton se qa është. Është shumë e shpifur. Aj, tani, duhet ta gjesh se qa është. Është shumë e shpifur se vazhdo dhe e pim. Uj me kri? Jo, uj me kri? Jo. Duhet ta provosh edhe njerë? Kam frikë, dhe më bërë po. Kos. Hmm? Kos. Jo. Si kos është fix? Kos është! Mos, je pas një ndim!
Nuk flas, nuk është kos, ha. Djath, pra, qumësh. Jo, moj mam. Mam. Kosi me djathin e me qumëshin janë pak larë njëra tjetërës. Në shije. Po i soj si kos është. Po he pra gjeje, qa është? Po ti kos është kos. Nuk është kos. Bën vetë. Po nuk është kos. Bën vetë. Po, po pishte, si të bëj vetë. A gjeje vetëm na era dalloj si qa është. Unë e pashe, po besova se ishte kos. Po tani vetëm nga era kuptove se qa është. Majonez? Po jo, se vurëm njërë majonezë, nuk u thave tre herë. A mund të thejmë? Lëngë shekë. U që i që narkosi baj, narkosi djathë dhe qumë shi baj të lëngë shekë. E be edhe lëngë shekë. Keshi e dio njëri, keshi. A gjithë lutë, dalojt vetëm nga era. A mund të thejmë unë? Jo, pritë, se... I kalojnë dy pik elit, eh? Kështu që kujdes. E odorzoj o fol tani. Fol. Odorzoj o. Shpejt. Se s'kim shumë materi. Vaj! Nuk është vaj. Ta tërem! Ju. Të kjo me thë mëmë. Hagle. Nuk e thë mëmë, në po dorzoj është të thë të e. Dorzojsh? Êshtë la, dhal. Sa jam unë? Eli, në fakt, nuk e si e merti se ti e be dhe me sy këte. E pash, për zotin thasht e mos ishte. Për dhëmë, kur e pash me sy, nuk me la ta thënë. Mirë, jo, okay, jo, okay. Nuk e merë. Okay. Po mirë, mos ishte si thua vajti, si thua lengë shege. Kur the kos, ti e kuptove nga ftyra ime që i ka të bëj me kosin. Vazhdo me pje në radhë. Sa jemi? Yes. Sa jemi? 4-2. 4-2. Ti do vazhdo shta pish tani, deri tani po e shaj, e shë shpit për foje, tani t'pëlqen. Do humbi dhe këtë ra. Po, s'ta kam fajin, nuk t'jesh me i vëmendshëm. Vazhdojmë. Po, të tjetra. Kjo është e treta, edhe trena kanë dhe. Vazhdojmë. Dhe tani vazhdojmë të tjetra. I, këtë anë të diablu. Do t'im bani, do t'im droni, qa do bani? Elim. Kushe ka rallen? Ti! Ma, një ndim bena, ja, fejta të mullet një pit. Jo, jo, s'ka shans. Okej, do në. Në pra. Do e ndroj. Ajde. Prit, mos dhe kukën në deti. Jo, nuk e di. Nuk e di. Qiko? Nuk e di. Nuk e di. Nuk ju japë ti, vazhdo. Mirë, më shiko pak një sit. Jo, Eli. Më shiko pak një sekund. Një ka, e? Ikor? Do vazhdo. Mirë, më shiko pak një sit, e nuk dem. Nuk të shiko. Shiko të më shiko pak një sit. I ka në deti. Më shiko pak një sit. Pse të të shiko e një sit? Eli, qa do bësh, do të ndrosh apo jo? A të ndroj? Nuk e di. Mom, më shiko pak me vëmëndje. Po, qa do bësh, Eli, do të ndrosh apo jo tani? Do t'a mbaj. Nuk e di. Shiko pak ma. Pra, bërsh të ori. Tani, nuk e di që do t'bërsh. O Eli, tani zgjidh. Nuk e di bet që t'duash. Qa do pesh? Uaaaj, zotin. O Eli, jetu pa caruse. Për zotin po besha caruse. E mbajte. Jo, nuk e mbajte. E ke mbajte tani. E mbajte tani. Jo, s'ka mundësi. Hajt. Kos frutash. Qa frutash? Ti dhem të ra frutat, banë alem. E gjete. Ha. Qaj. Ke ka një mke? Qaj. Të qaj. Po qaj, qfarë të me limon. Qaj mali, qaj. Si dhe? Qaj me limon dhe jetë. E gjete. Po, qaj me limon. E gjete të dy këtë rralë. Dhe si që pat janë të dyja të mira. Agile, të jap lugën, mam të pëmbytësh me pipit. Unë të disje të rrish njerë. Okej, vazhdojmë. Ua, kam shumë vri. Dhe unë do të ndroj. Do të ndroj. Të më ndrosh. Hajdeni. Do të të lutemi. Po ti pse thua të lutem? Ku ti se që ka tjetra? Vazhdojmë. Të kërnës. Ja ti ti. Vazhdojmë. Uj. Uj e ime. E gjithë. Sa e thjej! Jo, e kisha parë në një youtuber e huaj
nuk i gjente dot ujin dhe me të përshtypje. E thash dua ta vëm me patjetër dhe unë ujin, çikoj do ta gjen. Kjo jente rëndi, moj. Për zotin nuk e gjente. Po Robi nuk rin asnjë ditë, po asnjë ditë pa birë ujë dhe po të ripra me dalëm direkt. Ti prit, mos e shikon njerë. Ja pa, ne di qa fjeli. Ti mund t'kishe hellur pak kryp, pak rigon, pak piper, pak diçka. Zotin, e ditë kush e ka parë? Të ato dy grekë. O mam, në nga nuk e gjente ujë. Mam! Po ja të droshë, Alisi, ma të droshë. O mam! Ma thoshë, nuk sa ke vëtë të gjenjete. Ka vën Sprite. Po. Dolëm gjash pes, edhe një duhet me bë. Do që dalësh barabë. Duhet të bërë, të bëjmë finale. Nuk ka ka që kishtë. Qaf, më fitovi, gjithmonë. Nuk, nuk lojmë. Në më fali, por unë nuk dalë më në video. Po pëse kushtë të bëjmë një kreja si ti, ma. Sot është dita fundit që më shikoni, mirë pafshim. Mosi! Iku, seriosisht, të shikojmë sa do të duroj a kilo pa dalë në video. Sa sekonda do të duroj a kilo pa dalë në video. Pra, kjo ishte videoja për sot. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Unë e bëj gjithmonë mbylljen e bukur. Pra, kjo ishte videoja e sot. Me uroj që ketë pëlqyer. Aq s'na ka pëlqyer. Mos harroni të bëni një një like, subscribe, koment, mos harroni të shtyni atë zilin çdo herë kur hedhim ne video ju ta shikoni të parët. Mos harroni të bëni follow në Instagram Elisiana.ts dhe Daisy Viz Angels. A mund të flas 2 sekonda? Jo. Kemi arruar të falenderojmë gjithë njerëzit që ke bajtëm 50,000 subscribers. Dhe ata dy veta që kanë shkruar në koment që më kani nat, mos të shikoni më videot. Kush janë ata dy persona që kanë shkruar në nat? Dy komente në 100 ca, 200 komente sa kishin te video fundit, 200 ca komente së bëjmë. Dy komente ishin që nuk e duronin dot Agilon dhe hapjen e Agilos. Po çat bëm që ne pa hapjen e Agilos nuk bëm dot. Unë e bëj dot, por nejse. Ja ku e ke një kështu haters, tu. Kjo është gjithmonë haters, ne tregoj mirë unë haters kësaj. Dhe na ndihmoni që të shkojmë 16,000 subscriber sa më shpejt, se unë ju kam një surprizë. Po? Surprizë e ke? Surprizë! Surprizë, që surprizë e ke më falë? Nuk dhe të them. A, më falë, asë më zë më thuash, së së në kështë të thënë që ke surprizë? Jo. Mio. Okej. Pra Angels, bashkë jemi në video-n e radhës.